Kryetari i Bashkësisë së Tiranës, Erjon Veliaj, me bashkëpunëtorët të tij vizitoi sot komunën e Tuzit. Veliaj u prit nga kryetari i komunës së Tuzit, Nik Gjeloshaj, dhe bashkëpunëtorët të tij. Në konferencën për media, Gjeloshaj dhe Veliaj mes tjera shu shprehen se bashkëpunimi midis Tiranës dhe komunës së Tuzit është i shkëlqyer dhe se ata do vazhdojnë të angazhohen në ngritjen e bashkëpunimit në nivel sa më të lartë. Sipas agjendës së parapar, në sallën e kuvendit të komunës së Tuzit, vazhdoi takimi me të rinjët e malësisë në kuadër të projektit Tirana Kryeqytet Evropian i Rinisë 2022, ku të rinjët patën mundësi të ushtronin pyetje kryebashkiakut Veliaj, i cili me shumë dashamirësi u përgjigj pyetjeve të tyre. Okej, po kishim kënaqësinë të sot në Tuzë. Kem mikun tim të vjetër, e mënoj edhe të këti vendit malësis, Erjon Veliaj, kryebashkiakun e shtetit tam, ose si thobë në kryebashkiakun e qytetit shqiptare, se është kryeqytetit gjithë shqiptarve. Ashtu i arme, thame, mirëseardhjen, respekt për gjithë që ka bërë për komunën e Tuzit, u aspegova kolegëve për atë se ka alëcen gjithë kohën pjesë procesit të arritjes komunës Tuzit, se çdo herë kur kem pas nevojë, na ka përkrah, na ka ndihmua, dhe ato fjalë të përkrahjes ndihmës edhe në të ardhmen i morim edhe sot, ashtu që jemi falënderues shumë dhe do të vazhdojmë edhe në të ardhmen projekt të reja, e posaçërisht vitin e ardhshëm, që është Tirana, kryeqyteti i të rinjve, vit në cilin do të lidhim rinin tonë me rinin njëherë të Tiranës, por të gjithë globit. Mirëardhje. Mi shumë faleminderit për mikpritjen e ngrohtë, kryetar, vlerësoj jashtëmase. Kam 6 vite që them hë sot o nesër, sistemin e shqiptar të më ka jeti ndonjëherë është shumë i rëndësishëm, po të faleminderit që më pritet sot edhe vlerësoj jashtëmase punën që bën ti dhe stafi, duke pas parasysh që është një komunë e re, një komunë e sapo themeluar, ende në proces për të marrë kompetenca, po më vjen mirë që e shoh një komunë të pastër, një komunë gjelbërt, dhe juroj shumë sukses. Mendoj që vitin tjetër ne kemi një mundësi fantastike për të afruar të rinjt e Tuzit edhe të Tiranës. Tirana do të jetë kryeqyteti evropian i rinisë, edhe kemi një mundësi të shkëlqyer që në shumë prej aktiviteteve të bashkëorganizojmë, të lidhim të rinjt tan, ashtu si ne jemi njohur në një moshë kur ishim aktivist të rinj, kur ishim 20 vjeç, e sot jemi rrit duke bërë këto punë. Gjykoj që nëse djemt edhe vajzat e shkëlqyer të Tuzit, që vinë nga familje që duan arsimin, që duan kulturën, me mendje të hapur, me shumë talent, ashtu siç kemi parë ku shkëlqejnë kudo ku janë të rinjtë Tuzit, kudo në botë, e shoh një mundësi të shkëlqyer, që këtë raport mes Tuzit edhe Tiranës ta forcojmë më shumë. I kam shpëruar kryetarit që jemi gjithashtu të gatshëm, nëse ka projekte në infrastrukturë, nëse ka projekte në kulturë, mund të jetë një qendër e librit, mund të jetë një shesh, mund të jetë një park, siç e kemi bërë me shumë prej komunave tona shqiptare jashtë kufive të Shqipërisë, do ishim shumë të gatshëm që të t'jepnim një dorë, sa do të jetë mundësia, por gjithsesi për të qenë prezente, edhe për të kuptuar që ne jemi në këto punë bashkë, nuk na ndajnë sinoret, nuk na ndajnë kufit, përkundrazi, sot që gjithmonë më shumë flitet për një Ballkan pa kufi, siç ishin marrëveshjet e fundit mes Shqipërisë dhe Kosovës, unë gjykoj që edhe qytetet duhet të funksionojnë për te kufive edhe vijave të verdhave që i ndajnë qytetet nga njëri tjetri. Kështu mezi pres që 2022 të jetë një vit plot bereqet, edhe të kemi mundësi që sidomos të rinjt tan të lidhim në një mënyrë të pashmangshme. Shumë faleminderit. Shumë sukses. Shumë faleminderit për mikpritjen, e vlerësoj jashtëmase. As nuk e kisha pritur që kishim një takim edhe tani që po zbrisnim shkallët, u kujtova që kam qenë për herë të fundit. Kemi qenë me Edi Ramën po kur promovoi libri Kurbanët. Edhe më vjen shumë mirë që mas 6 viteve kthehem sërish në Tuzë. Që po studiojnë Tiranë ose vinë për vizitë, edhe dua ta përgëzoj Nikun sepse ka marrë përsipër një sfidë të jashtëzakonshme, ta themeloj institucionin nga e para. Unë e kam pak më kollaj, se shoh se kanë bërë ata të tjerët para me dhe ndoshta diçka korrigjoj, diçka bëj ndryshe, pra e kam një pikë referimi. Ndërkohë që sfida e Nikut dhe skuadrës që për herë të parë ka marrë statusin e komunës, është tamam si dikush që jo vetëm që duhet t'i japi frymë një krijese, por do të duhet që të mësoj edhe duke gabu, në njëherë jo duke qenë perfekt. Në njëherë themi brainstorming, pra stuhi i desh,
kurse tu duhet të bëmë shumë try-storming, stuhi provash, e jo çdo provja që lënë, derisa e kërkon, e kryon një standart edhe pastaj kthehet në një lloj etaloni për komunën. Kështu uroj shumë sukses, sepse di që është një sfidë jashtëzakonshme. Doja që ndaja me ju faktin që Tirana do të jetë kryeqyteti evropian i rinisë për vitin tjetër. Kemi rreth 1000 aktivitete të planifikuara në Tiranë. Pra, kush është dikush që e bën një punë të mirë ose ka ide të mirë, do jetë në Tiranë vitin tjetër. Dhe kam kaluar një pjesë madhe të vitit duke promovu Tiranën e duke përgatitur aktivitete. Kemi rreth 1000 aktivitete, duke filluar me grupe dhe organizata rinore nga Ukraina e Gjorgjia deri në Angli apo dhe nga vende të tjera që pavarësisht se nuk janë në Europë, do jenë prezent. Po ndonjëherë mendojmë si do lidhemi me njerëzit që janë shumë larg dhe harrojmë u lidh me vetë. Kështu që kjo është gjithashtu një përpjekje për të lidhë në një herë, që jemi një kom, flasim një gjuhë, edhe do doja shumë që nëse ka organizata rinore, nëse ka të rinj që ka një talent, ndoshta janë shkrimtar, ndoshta janë në një klub të kodimit, apo në një klub të shout, apo në një klub sportiv, apo në një grup të kërcimit, apo qoftë edhe aktivist politik. Pra, do kemi një menu për secilën kategori. Pra, kushdo që e ka një talent dhe do me u angazhu, ju lutem na bëni me dije dhe do ishim shumë të lumtur që të mikprisnim Tiranë, por dhe të krijonit një rrjet djemsh dhe vajzash të ngjashëm që kanë të njëjtat aspirata. Unë me Nikun jemi njohur kur kemi qenë 20 pak vjeç, 22-23 vjeç. Po shiku jemi sot edhe kemi ruajtur atë lidhje, derisa kemi mbrit në një situatë ku secili menaxhon qytetin e vet lindjes. Dhe personi që ju keni krahët majt ose që keni krahët djathtë nuk është rivali juaj. Me shumë gjasë është dikush me cilin do punoni, do kaloni kohë gjithë jetën. Ndoshta do krijoni në disa raste një familje, po në disa raste një kompani, në disa raste një projekt, në disa raste një organizatë. Jemi okay tani? Perfekt. Super. Do e çmoja shumë nëse kemi ide që ne mund t'i pasqyrojmë kalendarin e kryeqytetit evropian të rinisë dhe çfarëdo që ne mund të bënim Tiranë që ju të ishit suksesshëm, keni parasysh që jemi tifozat dhe fansat tuaj më të mëdhenj. Pra nëse ju duhet ndihmë me një vend, me një sallë, me një fonim, me një ndriçim, me mbulim mediatik, qëllimi im është që të rinjtë dhe të rejat e Tuzit ta shfrytëzojnë këtë si një skenë ku të shkëlqejnë. E nëse ne mund të ta lehtësojmë gjithë këtë proces, do e bëja me shumë kënaqësi. Në finale, para se të marr disa pyetje nga ju, gëzuar ditën e flamurit, jemi vetëse 2 ditë, edhe çmoj shumë faktin që sidomos në Tuzë, me shumë përpjekje, sot ndoshta pak më lehtë se dje, po në të kaluar me shumë përpjekje, prindrit tan, gjyshrit tan, shtërgjyshrit tan, janë mundu me mbajt gjallë kulturën, me mbajt gjallë gjuhën, e duhet them që është një nga aksentet më të bukura të Shqipes, ai që flitet malësi, të paktën për mua, dhe dua t'ju uroj me gjithë zemër gëzuar festën, edhe t'ju jap një angazhim që ja thash dhe kryetarit, nëse ka projekte që ne mund të jemi bashkëfinancuese, mund të japim një dorë, mund të jenë projekte të infrastrukturës, mund të jenë të kulturës, mund të jenë të librit, mund të jenë të artit, mund të jenë, po flisim me ambasadorën, disa monumente ose disa le të themi ndërhyrje në infrastrukturë që e shenjojnë komsin tonë edhe vlerat tona, ne do e bëni me shumë kënaqësi. Kështu që këtë monolog mërzitshëm po e mbyll shpejt me të gjithë diçka më interesante për jush. Shumë faleminderit. Mirardhja, krye bashkiak, ne u takuam pak parmi, po tash unë nuk të marr kohën, koha është juve, urnoni që se keni ndonjë pyetje, sugjerim për vitin e ardhshëm, që është viti i trive, tash po presim juve më folë. Urnoni nëse dikush është interesuar nga të rinjët. Përshëndetje, i nderuar krye bashkiak, i nderuar ambasador, të nderuar drejtori, i nderuar kryetari komunës Son, kam dhe edhe kënaqësi që më dha rasti sot të marrë fjallën, dhe gjithsesi kemi kënaqësi gjithë ne të rinjë që ju kemi sot në mesin tonë. Më gëzon fakti që çdo ditë më shumë shihet një bashkëpunim i mirë fillt midis komunës Son dhe qytetit bashkërisë Tiranës, që kemi për nevojnë pasi komuna jonë është një komunë e re dhe gjithsesi kemi nevojë sugjerimet nga ana juaj mbasi kryeqyteti i Tirana çdo ditë më shumë po ka disa pamje moderne dhe europiane dhe po bëhet me të vërtet kryeqytet i shekullit 21. Mbasi u shpreh dëshira që nga ana jone ashtu edhe juaj të
keni një takime të ri që ne me të vërtet e vlerësojmë, dhe shekulli 21 është shekull i investimeve dhe risive më të mëlla, ndoshta me dhimë të përparimit të IT sektorit, duat të di se në çmënyrë Bashkia e Tiranës mbështet si përmarësit e ri me start-up biznes ide, në cilat lëmi apo në cilat veprimtari të rinve keni ndihmuar më së shumti dhe cilat do ishin ato sugjerimet e juaja për ne të rinve, gjithashtu edhe për komunën tonë që së bashku të ndihmojmë si bashkinë, ashtu shtetin dhe gjithë shoqërinë tërësi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për pyetjen e mirë. Se është sot një nga temat kryesore për cilat ne po flasim në Tiranë. Dhe kemi orientuar një pjesë madhe jo vetëm të diskursit, pra të fjalëve, po dhe të financave tona në këtë temë, pra në teknologjinë e informacionit. Pyetja shumë e thjeshtë. Çfarë kombi duam të jemi? Kombi, jo shteti, kombi. Duam të jemi në 2050. Do jemi akoma vendi, pra unë i gëzohem kur një kompani vjen në Tiranë, që qep këmisha dhe këpuc, sepse them gjithsesi diçka punësim është më mirë se hiç punësim. Nëna ime na ka rritur mua me vllajin duke bërë eksaktësisht këtë punë. Edhe lloj-lloj punë shtrëndonte. Patjetër që gëzohem kur dëgjoj që një kompani patatinash do hapi punë edhe në Tuzë. Po pyetja prap mbetet. Okej, për sot, po në 2050, çka kombi do jemi? Do jemi akoma komb që do merret me patatina, me këpucë, me këmisha, apo do bëjmë diçka që pagun më shumë? Që pagun ndoshta diçka më shumë dhe pa ikë nga shtëpia, pa ikë nga Tuzi, pa ikë nga Shqipëria, pa shkuar në emigracion. Dhe pyetja është, nëse duam këtë aspirat, cilat janë punët që ofrojnë dhe kur duhet me janis? Kjo është si puna mbjellje pemëve, që momenti më i mirë me mbjellje pemë ishte para 20 vitesh. Momenti i dytë më i mirë është sot. Kështu që mirë do ishte që në këtë trend teknologjisë informacionit, momenti më i mirë me janis do ishte në vitin 2000. Ama me që si janisëm atëre, momenti i dytë më i mirë është sot, tani. Edhe po bëjmë disa gjëra në Tiranë që ndoshta mund të replikohet diçka edhe këtu. Kemi filluar masivisht mësimin e kodimit tek fëmijët. E kemi këtë qendër Tumo që e kemi hapë në stadiumet, tash po kalojmë tek Piramida vitin tjetër, për deri në një kapacitet për 5000 fëmijë me mësu kodim. Pse kodim? Kur ja rrit prindrit tan, ndoshta edhe ka qenë me prindit tuaj, pra me ecë përpara në Jugosllavi, do duhet të flisje serbo-kroatisht apo jo? Me ecë përpara në Shqipëri do duhet me ditë rusisht, ishte Bashkimi Sovjetik. Pastaj vjen gjenerata jonë. Me ecë përpara gjenerata jonë duhet dinte anglisht ose gjermanisht. Aty kanë qenë dhe burimet kryesore të emigracionit, pra në vendet gjermanike ose në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Brezi im edhe i nikut. Ama për brezin tjetër, nëse nuk din Java, Python, Scratch, you name it, pra gjithë të gjuhët kompjuterike, animacion, robotik, mekatronik, virtual reality, augmented reality, mixed reality, audio, video, animation, montaj, këto janë gjuhët sot me modern, nëse nuk i din këto gjuhë, dhe pyetja është kur me janisë, dhe ne kemi vendosë me janisë që në fillore, që në shkollë fillore. Ka qenë eksperiment fantastik, kemi 1000 fëmijë të regjistruar, janë 1000 listë pritje, e sigur që kur të kalujem ke piramide e kapim atë 5000. Pastaj duam që të njëjtën gjitha bëjmë në çdo shkollë, ku kemi fut jo kurse IT-e ku praktikisht është si me përdor një browser edhe me hap një llogari në Facebook. Nuk flasim për këtë. Flasim për atë që quhet digital literacy, pra mos me qenë analfabet digital, po me ditë edhe me pas çdo fëmijë në CV-n e vet. Këtë e bëjmë nga mosha 12 deri në 18. Bashkia është shareholder, pra është aksioner i këtij projekti. E kemi bashkëpunuar me një grup armeno-amerikan që kanë testu një Erevan me shumë sukses, e tani ka Tumo Tirana, Tumo Abu Dhabi, Tumo Dubai, Tumo Berlin, Tumo Paris, Tumo London. Pra jemi në 10 qytetet kryesore që po eksperimentojnë me anis që ke fëmijët kodimin. Dhe se cili për tyre i ka klasat me module, pra ti nuk merë vetëm një kurs, ti shkon dhe merë 4 kurse, zjet 4 nga 8, pra merë një formim të përgjithshëm shumë dinjitosë. Nga mosha 18 deri në 22 e kemi hapur një akademi të kodimit SDA Software Development Academy me një grup fantastik, pra kemi bërë pak shopping me gjithë ku janë më të mirë dhe asaj grup moshe, nga Gdansk, nga Polonia. 99%, pra 99-100 veta që e marrin kursin punësohen menjëherë. E kjo është arsyeja pse gjysmën e stadiumit e kemi ne Tumo,
si bashki dhe si fondi shqiptar amerikan, gjysmën tjetër e ka Lufthansa Software. Se cili për ju që e bën diçka me Lufthansën në internet, prodhohet në Tiranë. Pra, ai produkt del nga Tirana. Menaxhimi i softuerit, aplikacionet e Lufthansës, booking, menaxhimi aeroportual, dhe sot ne jemi në situatë ku kompanitë kanë më shumë nevojë se çka kanë kapacitet. Faza tjetër është si mund të lidhim kompanitë e mëdhaja botërore me startupet e Shqipërisë. Për para pak ditësh u lidh një kontratë në Tiranë, 5 milion euro e Siemens me Rytec, që është një startup i vogël lokal. Këta djemë dhe këshin gjetë algoritmin ideal që i kursenin kompanis 30 milion euro në vit për menaxhimin e kontenierve Maersk. Maersk është ajo kompania e madhe e kontenierave, se tash ku ngeli ai vaporin në Suez, më sumë kretë u bom ekspertat si shkojnë kontenierët sako po. Një vapor ngeli, një anije ngeli në Egjipt, në Suez, dhe u prish krejt cikli i menaxhimit. Imagjino sa e kalibrume është si industri. E këta djemë të Shqipëri e këshin gjetë algoritmin ideal të logistikës që i kursen të kompanisë 30 milion në vit. Kështu që sigurisht që Siemens ishte gati të pagunde 5 milion, vetëm me ja fillu kontratës me këta djemët dhe vajzat e reja shqiptarë. Ne kemi projekt veçantë për girls coding, se si çdo fush tjetër ne jemi pak macho si Ballkanas, nuk flas që e kemi në genetike, po burra djemë, dhe në disa raste dhe me ambasadën amerikane dhe me British Council e kemi vënë fokusimin më të madh, sidomos në nivel shkolle, tek vajzat që kodojnë, që të sigurohemi që e kemi një barazi gjinore edhe brenda kësaj fushe. Para një jave kemi pas dy negociata, shkoi me sukses negociata e parë, ata u rikthyen prap me një kompani që quhet Factory Berlin. Factory Berlin është ishtë fabrika e vjetër e Kodakut, atyre filmave. Shohë që ka një brez këtu që ndoshta nuk e din që fotografia më përpara ishte me filme, dhe ju me... Ti e ke me filma digitale? Digitale. Dhe duke qënë se nuk ishte më nevoj për fabrika që prodhoni filma pa fund, teritore Bosch, dhe ata kanë kryu një ekosistem që quhet Factory Berlin. Kush merret me DJ këtu, e di SoundCloud? SoundCloud ka dalë nga Factory Berlin. Gorillas, kjo kompania që po e bën shoppingun, ata thonë në 8 minuta të gjithë porosinë e shoppingut e kanë der. Nëse nuk e kanë der, do ta paguajmë ne. Dhe kanë gjetë një algoritëm se si në këto qytete të mëdha si Berlini, kanë vendosur pika të vogla, bashkë si kjo kuadrati këtu i përkthyesit. E kanë mbushur me gjithë të basic items, me gjërat kryesore, por i kanë vendosur në mënyrë të tillë që algoritmi e çon me biçikletë personin dhe për 8 minuta është tek shtëpia e atij që e ka porosit tregun. Ata ngritën para 2 javësh 230 milion euro investim për të shkuar global tani kjo Gorillas. Kështu që ne tham, na duhet dhe kjo faza fundore, pra mirë që po i trajnojmë me mësu, po një ekosistem ku punojnë dhe kompani të mëdha, pra në Factory Berlin punon dhe Audi kreativ, punon dhe Siemens, pra ekipet e tyre kreative që janë duke bëu gjueti të kokave, por janë dhe këto startupet si Gorilla dhe SoundCloud dhe kanë kriju një ekosistem me 4500 persona, se cili me i transe tjetëri duke me ndu ide e duke qenë kreativ. Kështu që po e shikojmë krejt zinxhirin, pra jo diçka simbolike ku o sa fëmijë të bukur që janë të kodu në kompjutera, po me qu krejt zinxhirin, deri ke startupi, nga startup me u bo stay up, se nuk mjafton vetëm ja fillu, po dhe me nejt dhe me ecë për para, dhe pastaj me kriju ekosistemet mdhaje të bizneseve dhe besoj që ajo pjesa e dytë e pyetjes, ne fare mirë mund t'i japim disa bursa për djemë dhe vajzat të Tuzit. Nëse dikush vjen prej Shkodrës në Tiranë me bë kursin, mund të marrë dhe për Tuzi, po me garancinë që kemi profesorat që janë state of the art, pra që janë mentorat më të mirë në treg që i kemi kap në këto institucione. Në janar, ne do të hapim hapet Holberton, që është shkolla më e mirë IT-së nga Silicon Valley, hapet Hoxton, që është shkolla më e mirë nga Anglia, jemi duke punu për me Ecole 42, që quhet shkolla 42 nga Parisi, pra për çdo vend kemi gjetë më të mirën dhe kemi ftuar me hap një deg në Tiranë. Dhe tipikisht në këto lloj industrie, pra nuk është si me i thonë Volkswagenit, hapi një filial në Tuzë, ndërkohë që është ai Mercedesit i cili po ka hall ku po ja blen njerëzit makinat. Kjo është industri komplet tjetër. Në fakt, këtu sa më shumë të hapen,
aq më shumë rritet ekosistemi dhe kanë punë gjithë. Pra nuk është si malli fizik që shitet që nëse po i shet makina dikush, po xhelozohet se po i shet dikush tjetër. Kjo industri funksionon krejt në të kundërt. Dhe morë dhe merë. Pra sa më shumë, aq më prodhimtari ka industria dhe rritet e gjitha si klasë. Ky është vizioni për Tiranën, diçka që unë se kisha menduar për para 6 viteve, as nuk e mendoja kur që Tirana do bëhet Tel Aviv i Ballkanit, po sot jemi në fazën ku thuajse ja kemi mbritur. Dikush tjetër, Bilson Jun, qaj po urnani. Inderuar kryebashkiak i Tiranës, zoti Eren Veljaj, inderuar kryetari komunistuzit, zoti Nik Gjelloshej, ekscedenca joj, zoti Ridi Kurtezi, të inderuar përfaqësues të komunës dhe të shtetit tonë, inderuar edhe media, inderuar pranishëm, inderuar gjithë. Të inderuar të gjithë, më një fjallë. Unë jam Bilson Junçaj, magistrant i shkencave politike dhe ekspert i diplomacisë amerikane. Tani, për ju, zoti Veljaj, është një knatësi që ju kemi këtu në mesin tonë dhe është një nder dhe një krenari për të gjithë njerëz shqiptarët kur e shohim se si kryeqyteti i shtetit tonë e merr një status të shpallet si kryeqyteti evropian i rinisë për vitin 2022. Tani mua më vjen mirë si edhe komuna jonë është duke ndjekur hapat evropian dhe tani me mburje mund të themi se komuna tonë në krye me kryetarin Gjelloshej është një ndër komunat më aktive sa i përket angazhimit, avancimit dhe aktivizimit të terinve. Tani, pyetja ime në dallim nga parafojës është më shumë në sferën politiko-shoqërore, edhe ju vetë e filluat si i ri, si aktivist e iniciator i organizatës qytetare Mjaft, dhe si i ri patet shumë sukses dhe ishte efektiv në zgjidhjen e problemeve si shoqërore, ashtu dhe politike. Dhe si i ri, ipso facto ishit një lider frymëzues ku së bashku me një grup tjetër njerëzish të rinj ishte të gatshëm që t'i dinit përballë çdo lloj padrejtësie. Tani pothuajse 20 vite më pas, edhe pse tani do t'ju bëjnë kjo pa kyvet e vjetër, po zëmë të gjata, tani pothuajse 20 vite më pas, e ju si një alumnist i shkencave politike, si e shihni statusin apo gjendin, atmosferën mes të rinjve, flas në aspektin si regional, ashtu edhe të global. Ku a janë të rinë të interesuar për çështje ditore politiko-shoqërore? A janë ata të gatshëm që të ngrisin zërin për ndonjë çështje, ashtu siç bëhet edhe ju para pothuajse 20 vitesh? Marr një shembull tipik, ku para pak ditësh, domethënë faktikisht para 5 ditësh, Universiteti John Hopkins shpalli një rezultatin e hulumtimit ku sipas atij hulumtimit shumica dërmuese e të rinjve amerikan në natën e zgjedhjeve presidenciale të vitit më parë as nuk din fare se kush ishte Kamala Harris, apo që është edhe më tragjik për mua si një politolog nuk dishin të dallonin programet zgjedhore në mes të dy presidenteve. Tani ju si një politolog edhe ju pothuajse tani si e shihni ju statusin apo pozicionimin e të rinjve në çështjet politiko-shoqërore, tani në dalim në komparim me 20 vite me parë. Falënderit. Majmë në përpara 20 vitesh, e kemi pas një protest për bugjetin e arsimit, me që sa kaloj bugjetin në Tiranë të shqipë. Edhe i kishim provuar disa aktivitete, peticione, tubime, protesta, nuk një gjonë të kushë. Edhe mendojmë një mënyrë kreative, i marrim disa gomerë nga, ju dinin, besoj që njësoj është dhe këtu, fjale gomarë nuk kupton kafshën gomarë, po dhe dikën që është hajvan, që është idiot. Edhe kishë marrë disa gomerë në përbalë parlamentit, edhe i veshur këshu me copë dzeze me atë jakën, ta mamë si ato përparset e nëzënzve në shkollë, nuk e di e mamë, disa tabele aty që thoshin më pak budget për arsimin, edhe më shumë nëzënës si puna ime, me dhe me fliste gomarë. Edhe ishin gjithë aty këtë dera parlamentit edhe vinin krejt deputetet me këto Range Rovers e me këto makinat shtrejnët. Edhe s'po futeshin do, që gomerët hutuar gjithë ato njerës kamera këtu, edhe gomerët nuk dinin ku të lëvizdin. Edhe ishte një i policis aty që merë shefin e vetë, thot, o shef, thot, ka artë kjo erjonë, thot, me gjithë të gomerët hutë para parlamentit. A i se kuptoj që ishte fjalla për kafshën, tha, po punë e madhe mërë burë, tha, se parlamenti plot me gomerës, sa që ka sjellë kjo jashtë, nuk prishtë një punë, thë. Jo, shef, tha, janë ashtu, tha, me vesh, me katër kom. Edhe aty ishte për qesh, po ishte edhe për qajtë. Se ti pyt vetën, ti thu, pa tjetër, ka një rol të madhë në shoqërinë civile,
Po, mbaj mend shumë njerëz atëherë që u zhgënjën shumë nga unë. Edhe thamë, po si e bone ti këtë? Po i thashë unë, çfarë kam bërë unë që është gabim? Se pyetja është, do rrish 70 vjet të protestosh gomerët, apo ndoshta do futesh në fletë votimi, e ndoshta zgjedhin ty, ose zgjedhin djem dhe vajzat rinë që e bëjnë këtë punë, se sa gomarin që asë njerë nuk e sfidon askush. Dhe, a ka nevojë Shqipëria, Malizi, vendi për shoqëri civile aktive? Absolutisht po. Gjithë ditën e gjithë natën. Në finale, pasi ne të mbarojmë këtë bisedën këtu, do themi, kalum një kod këndshme, pasi për jush nuk ka votu për asisan. Ata që vinë realisht dhe ulen këtu për të votu vendimet e komunës, ata e kanë pushtet. Presioni që ne bëjmë këtu është i dobishëm? Absolutisht po. Se me gjas, disa njërës të arsyshëm dhe i gjojnë idet edhe do e votojnë fjalla vjen një vendim që e qonë për para kauzën. Ama pushteti është ke ata që këtë mikrofonin e kanë me gjithë mandatin e votës dhe caktojnë. Shumë prej punve që ne kemi bërë, flisim para dy ditësh, që i kisha harru dhe vetë, reforma në pensionë, apo hapja e dosjeve të komunizmit, të sigurimit shtetit. A ishtë një vendim që merë në parlament, ti bëjt seminar dhe konferenca sa dush. Në finale, njerëzit e sakt du t'jenë parlament që ti marrin këto vendime. Vendimi që u morë sot, me heq komplet traun e kufirit me Shqipërisë dhe Kosovës, komplet sigurimet shoqërore, komplet lejet e punës, komplet rezidencën, pra me u trajtu de facto si një end, nuk merret nga shoqëria civile, me gjithë respekt. Merret nga ata njerëz që janë votu me folën emër të Shqipërisë dhe emër të Kosovës, apo emër të Tiranës dhe emër të Tuzit. Kështu që për të gjithë rinj që hezitojnë të angazhohen me politik, ftesa ime është për pak arsye tim. Po pse krejt njerëzit që punojnë media janë të mirë? Ne e themi s'ka pyll pa derë. Pse s'ka portale edhe në Malzi që vetë se vënë gjoba dhe vetë se sajojnë me i marr një fond diku, me myll gojën, me mos me rrejtë, mos me i bo presion dikujt me pat drejtë? Po pse mendoni që në gjithë dyqanet e Tuzit janë krejt ndershëm? Nuk është njëri që e bën me hile peshën, edhe që të shetë më pak se ç'ke pagu? Pra, në çdo fush ka maskarenj. A prej faktit që je tërkohën media, ata të politikës binë në sy më shumë, se janë qikë më prezent në publik, po më thoni ju që s'ka gjyqtarë të korruptum në Malzi e në Shqipëri, a ju më thoni mu që ka profesor në Podgoricë dhe në Tiranë, dhe asnjë nuk merë lek me kalu një provim? Sigurisht që ka, po kjo s'është arsye ti mos me shku në shkollë me që një profesor u kap, ti kjo s'është arsye mos me shku në spital kur je smurë, po flisnim për fëmijët, vetëm se një infermire merë ka lek. Pra, në çdo fush ka njerëz problematik. Po kjo nuk është arsye për ta bojkotuar atë fush. Se ajo që ndodh është për çdo djalë dhe vajzë tre që thotë unë nuk merrem me politikë, se këta janë gjithë të poshtër e maskarenjë, atëre e ke lënë vendin vakum për një të poshtër një maskarenjë që të merret me politikë. Se e ke lëshu ti vetë atë vend, duke mos u angazhuar ti. Dhe i ke dhënë publikut një zgjedhje më të varfër se ti si njeri i mirë që s'don më marr me këto punë të pista, ja ke lënë njeriu të pistë merret me. Po nuk janë punë të pista me vendosë buxhetin e komunës, me vendosë ku duhet park, ku duhet kopshi, ku duhet shkolla, ku duhet çerdhe, ku do mbjellim pemët, çfarë do bëjmë për rinin, ku do e fillojmë këtë kurs të startupit. Këto janë punët më të rëndësishme, i japin formë gjithë qytetit. Dhe unë besoj që në fakt është strategji e politikanëve të vjetër ose njerëzve të kompromentuar me majtë sa më larg publikun, mos me hyjnë pjesë. Ndërkohë kundërta duhet jetë vërtet. Nëse dikush është i talentum në akademi, nëse dikush është i talentum, ka tregu aftësi organizative në shoqëri civile, në kushte ideale, ajo që ne bëjmë në Tiranë, ne i afrojmë vetë dhe i themi, ej, merë në qikë më shumë përgjithsi. Shkon në listë një tretën e këshillit bashkiak të Tiranës, dhe jo pak, po nga 61 veta, 20, 21 veta, janë djemë dhe vajzat rinjë, që me vendim tim janë futë si kuota, për të përfaqësuar zërin e rinisë, që ose mosha mesatare në Tiranë është 30 vjeç, atëherë këta duhet të jenë mosha mesatare e këshillit bashkisë. Kështu që ftesa ime është me qenë aktiv. Dhe unë besoj që shoqëria civile, kur thonë njerëzit iku nga shoqëria civile, thonë se shkove në shoqëri të armatosur, edhe në grup guerrill. Prapë civili edhe në politikë, thjesht ke shku në një stad ku publiku të ka dhënë më shumë besim me vendosë dhe në emër tyre. Nëse e ke emrin fletë votimit për komunë apo për parlament. Dhe unë besoj që demokracia është një nga ta sporte që bëhet më i mirë ku luin më shumë, jo ku luin më pak. Jo ku luin më pak. Edhe për këtë arsye besoj që sot kemi
në kohë tonë, ndoshta kohë tonë, po flasim si të moshëm. Shoqëria aktive ka qenë pak më kreative, ka qenë pak më e shndërvjellët. Sot edhe ndoshta kemi qenë tillë se edhe mundësitë kanë qenë të pakta. Pra, ti duhet të ishe kreativ se ti e mendoje protestën sot për nesër, s'kishe kohë me aplikume një donator, me ta bëj një seminar, një konferencë. E sot shikoj disa edhe moshtatarët tanë që janë bërë pak si veteran konferencësh. Krejt janë duke ulë, duke fol pafund, pa si gjë s'prodhohet. Duke fol për integrime, për trendet, për këtë e për atë, po pas një produkt. Pra shkojnë nga një konferencë ke tjetra në për qytetet ndryshme të Ballkanit dhe ne nuk kam besuar që ne kemi qenë pak më ndryshë. Niku e ka pas që atëre i den. Kur po bëhet tuzi i komun. Pra që kur ka qenë shoqëri civile, ma ka rrokanis kokën me këtë muhabet. Po do të thotë që e ka mbjell farën e kësaj bime, e kësaj peme, që pa e ditë që do merri me politikë, apo që do shkonte në parlament, apo që do përfundonte që ta drejtonte vetë komunën për cilën ka lobu. Por ama u rrit me këtë ide. Ndërkohë që sot shoh që në shumë aktorë shoqërie civile, preokupimi është kush është donatori i radhës që po na sponsorizon një raport që s'ka me lexuar askush. Mendoni lexon kush ato raporte nga 300 faqe? Askush. E kam zyrën plot me raporte. Po e kanë zgjedhur atë stil jetese, po kjo do ishte përgjigjja ime. Kemi nevojë me provoku pak. Unë besoj që dhe politikës i bën mirë me u provoku prej shoqërisë civile. Në këtë sens shoh që ka pak letargji. Sigurisht ti mund të thua, po qeveria në Shqipëri moderne, progresiste, çdo qeveri në Tiranë, në Tuz ka nevojë për një presion të shëndetshëm. Dhe nëse katrin që kanë zell, kanë pasion, kur vin fëmijë, Niku e ka pasur zyrën time është pash si kënd lodrash, mbush me lodra. Se çdo ditë ne kemi një klasë që vjen vetëm me pyet kryetarin e bashkisë për çfarë do lloj gjëje. Pyetja më e çuditshme, nga vjen uji, ku i gjen pemët. Dhe një nga pyetjet që më bëjnë fëmijët është, po ti kur e ke vendosur që do bëhesh kryetar bashkie? Po thashë nuk e dia, ka pas një ditë. Po kur ke qenë sa ne e ke mendu? Po thashë kur kam qenë sa ju se kam mendu fiksat punë, thashë. Po që kur kam qenë si ju, kam pas qefi tash me organizu një ekskursion, ose me organizu një spektakl në shkollë, ose me organizu një protest me lonë mësimin. Pra, nëse dikush e ka këtë nxitje, pra ka këtë ngasje me qenë organizatorit tjerve, pra e ka prirje me drejtu, atëre nuk duhet me inejtë lartë politikës, se për çdo njëri të mirë që rrinë largë, një i poshtë rëzë në advent. Kështu dhe mund. Faleminderit, dikush tjetër ka pyetje? Dina Shkepovic, po? Urna, Dina. Së pari, dëshiroj t'ju përshëndes për zemërisht. Jam Dina Shkepovic, në zënë se e vitit të 4 të medreses me të fati. Pyetja ime është pak me thjesht. A ka të drejt femra mbuluar të punësohet në institucionet e bashkësisë të Tiranës? Absolutisht, po, në kemi antarët këshillit bashkjak, shumë zonja dhe zonjusha në bashki, po edhe në qeveri, edhe asistentet kryeministrit edhe kudo, unë besoj që me u kompleksu, të shkoj pak më brapë, a ka një paragjykim në shumë institucione ndërkombëtare për faktin që ne shqiptarët bosnjakët jemi musliman? Unë them që po, është i partikuluar, po thell ka një racizëm rreth kësaj. Se nuk shpjegohet ndryshe pse vetëm Shqipëria, Kosova, Bosnia nuk avancojnë. Pra, thell mendoj që ka burokrat në këto institucione të Bashkimit Evropian që na shohin si diçka ndryshe. Edhe e dëgjoj këtë kur vin Tiranë dhe shikojnë që ne jemi, unë e kam zyrën gjithë me xhamin më të vjetër të qytetit, ama përballë kam katedralen më të madhe ortodokse dhe në cep e kam katedralen më të madhe katolike. Ne dje kishim hapin i xhamisë të rën Sauk, që është dhe qendër komunitare për një lagje të periferisë Tiranës, ama është në rekonstruksion xhamia në rrugë të kisha në rrugë të Kavajës dhe po përgatisim një plan për shenjtorët të Nën Terezës për një pikë pelegrinazhit. Dhe unë besoj që na fat gjatë sa më të pa kompleksum të jemi për identitetin tonë, ku ne jemi multireligjios. Mbaj mend vizitën e parë të papës,
është dashur organizu bashkë me Ministrinë e Jashtme, sepse kam qenë ministri i çështjeve sociale që përfshin edhe religjonin. Ama xhamia ngjit me Bashkinë e Tiranës kur në kur fal namazin edhe kur krejt luten për vizitën e sigurt e të suksesshme të papës, e pastaj drekojnë krejt bashk, them është më mirë me qenë ata që jemi, e pa më ushtirë që në emër të modernitetit jemi të dhunu të drejtat humane njerëzore që i takojnë çdo qytetari. E përsa kohë që po ja njohim këto të drejta, edhe ati qytetari që dje është betu si shtetas shqiptar në Bashkinë e Tiranës, kjo asë nuk diskutohet për ata që janë këtu prej vitesh e që kanë rënjë, që kanë kontributa. Dhe unë besoj që edhe një nga kartat tona fituse, kemi kandidu për Kryeqytet Evropian të Rinis me 600 qytete tjera. Dhe më thënë, ka qenë shumë, shumë e vështirë. Edhe në qofë se ne do thoshim, o, ne jemi krejt këshu moderna, kulera, tjere, tjere, edhe ne me historin i kemi bosh këputjet, do ishim rrena cakë, se nuk është realitet. Ne jemi këtu si sukses i bashkëjetesës. Dhe në fakt, kjo ishte karta fituse. Kjo ishte karta fituse. Për të regu që ne nuk jemi monokromatik, nuk jemi vetëm një ngjyrë. Ne besojmë që në qytetet tona ti mund t'jesh kush të duash këtë duash, të besosh si të duash, gjithashtu dhe të vishesh si jeti më rahat. Kështu që për gjitha këto arsye, kjo është motoja e Tiranës, por nuk e di a ka një debat në Malzi për këtë punë, po them që për ne ka funksionuar perfekt, mos qenit i kompleksum, po të qenit këta që jemi. Këta që jemi. Faleminderit, dikush tjetër? Urnoni? Unë jam Drita Lulanovic, jam nxënës e vitit të 4 të medreses Mehmet Fati dhe për ju kam përgatitur një pyetje. A ekzistojnë programe për zhvillimin e karrierës së të rinjve në të cilat i zbaton qyteti i Tiranës dhe a ka ndonjë formë bashkëpunimi dhe shkëmbimi ndërkombëtar brenda tyre? Faleminderit. Shumë faleminderit. Në fakt kemi disa programe të tilla. Ne kemi sot programin më aktiv të internshipit në gjithë Shqipërinë. Këtë vit 2022-shin që do jemi kryeqytet i rinis kemi 1000 praktika. Sigurisht jo të 1000 rrinë dhe punojmë me Bashkinë e Tiranës, po ama të 1000 kanë mundësi që ta vendosin në CV-në e tyre që e kanë bërë një vit praktik me Bashkinë e Tiranës. Edhe vetëm ajo logo dhe ai rresht ju hap shumë dyer, sepse çdo punëdhënës i ardhshëm kupton që kanë qenë në një hapësirë shumë kompetitive, në një hapësirë shumë kreative, në një vend ku punohet më shumë me ethosin në një kompanie private sesa të një rehati të burokracisë shtetërore. Kështu që shumë të rinj aplikojnë për të qenë pjesë në këtyre 1000 praktikave. Një pjesë tyre, rreth 100 vit, ne i mbajmë si staf në gjithë organizatën tonë. Keni parasysh që 100 është vetëm stafi i gjithë komunës Tuzit. Kështu këtu po flasim për përmasa, pra ne jemi rreth 10000 veta staf për të pas çdo vit 100 të rinj që vijnë. Kështu që do doja që ti ulja pritshmëritë mos më kërku më shumë praktika se çka vet staf komuna e Tuzit. Pra ma shembulli vlen. Dhe në disa raste ne bëjmë dhe diçka tjetër. Mundsojmë praktika edhe me pagesë, jo vetëm në Bashkinë e Tiranës, po me pagesë dhe në kompani private. Pra, ne shkojmë pra një banke dhe i themi i kemi spikat 20 studentët më të mirë të fakultetit ekonomik. E kemi bërë ne përzgjedhjen, e kemi bërë me burimet tona njerëzore verifikimin. Me që ne kishim mundësinë për këtë lloj dege vetëm 50, mund ti marrësh ti këto 20? Dhe deri tani nuk na ka dhënë asnjë bank jo. Të mora shembull, mund të ketë telekomunikacion. Kështu që pyetja është a e ndjen komuna me qenë aktive si ndërmjetëse, jo si garantuese, se garancinë duhet ta bësh vetë, i asje i aftë, po si ndërmjetëse për tregun e punës. Edhe ajo që ne kemi zbuluar është që një fjalë Bashkisë Tiranës tek një privat ecën shumë. Edhe kur Bashkia e Tiranës thotë shikoj, i kemi intervistu 20 student, po s'kemi ne kapacitet, tregu privat nuk në ka thënë kur jo. Dhe gjëja që ne bëjmë periodikisht është ajo që quhet jobs fair, pra një panajir i punës. Ne po i bëjmë në Tiranë panajir për verë, panajir për gjelat e detit, e panajir për mjaltë, për vaj ulliri, ndonjëherë një nga produktet më të rëndësishme për puna. Kështu që bërja panajirit punës ku ne ftojmë të gjithë kompanitë e qytetit, që të ofrojnë vendet e tyre të punës, po në një mënyrë të koncentruar, pra që një student e sapo diplomuar të ketë mundësi të bëjë shopping në këtë panajir, në 20 kioska, pra në 20 stacione, është mënyrë më efikase. Pra që mos shkosh në 20 cepa të dyshëm qytetit, po ama
edhe e organizojmë aq mirë sa që për këtë vit që jemi kryeqyteti Europian i Rinis, na kanë thënë ambasada që kanë një bashkësi kompanish, fjale vjen ambasada italiane, për gjithë kompanitë italiane në Tiranë, një panajir pune vetëm për ata ku sigurisht kushti parash me ditë italisht dhe pastaj bank, financë, kështu me radhë. Njëtën gjë ambasada greke. Pra jemi në një fazë ku ne e kemi këthy në një model aq të mirë, sa që dhe bizneset që janë vetëm një shtetit caktuar, po e dunë me organizume në një panajir për vendet e punës që ata ofrojnë. Edhe unë besoj që sot, sidomos me këto regullat lëvizjes lirë, do jetë shumë e mundur që nëse gjen një punë të mirë në Tiranë, në Tuzë vjen çdo fundjavë, po ama 5 ditë në Tiranë tu punon për bukuri, kështu që nuk e shoh shumë të largët atë ditë. Faleminderit. Kastriot Lulzura, Jurno Kastriot. Mirëdita. Shpresoj rastin të përshëndes kryebashkiakun e Tiranës, Erion Veliaj, ambasadorin Riti Kurtezi, kryetarin e komunës son, zotin Nik Zeloshaj, dhe të gjithë të pranishmit. Shqiptarët në Malë të Zi presin dhe shpresojnë e posaçërisht qytetarët e komunës së posaçërisht formuar të Malësisë, që presin për krahje nga shteti am, fillimet e kemë shumë të mira, por kishim e pas dëshirë të dimë se në cilën mënyrë do të na përkrahni dhe do të na ndihmoni. Faleminderit. Shumë faleminderit, Kastriot, për pyetjen. Kemi disa ide, edhe kemi aplikuar këtë në disa komuna tjera. Së pari ne kemi një rjetë të komunave shqipfolse në rajon. Ka qenë ideja jonë si komuna bashkia më e madhe për të kryu një platformë që ne me mësu nga njëri tjetëri. Mos me shpik rotëm. Vërtet po themelohet një komunë e re, po s'ka nevoj me i bo gabime do bon, nga gabimet njëri mëson, po s'ka nevoj me i bo gjithë gabimet fjala vjen që i kam bo unë. Se mund t'ja themu Nikut, oni kjo nuk funksionon, e kam provu unë vla, nuk është efikase, as mos e provu hiq, se është diçka që nuk funksionon. Kështu që në këtë sens e kemi një platformë. Në disa raste, kur ka pasur emergjenca civile, siç ka qenë Preshevë, Tetova, ne kemi qenë kontribus financiar, diçka e panjohur përpara. Pra ne kemi parë shtet me shtet, por qytet me qytet nuk ka ndodhur. Mos e thon kur zotit keni nevojë për ndihmën e emergjenca, pra mos ardh kur një fatkeqësi, po jetojmë sot në një kohë që gjërat ndryshojnë shumë shpejt. Kur kam filluar vitin e parë në bashki punë, nuk rashin 182 ditë. Edhe një zonë e madhe që quhet Astiri në Tiranë, s'kishte ujë fare, u tham puset. Edhe gjithë tipat, ekspertat, po më thoshin kryetar mos e vrit mendjen, thotë se një herë në 100 vjet ndodh kjo, dha masi ta kryjm kët, kemi qenë rehat. Vitin e dytë ra ai shumë shi, po që nuk po pushonte dhe u përmbytën pjesë mëdhaja të Tiranës. Edhe prap këta mjeshtrat po thoshin që një herë në 100 vjet ta ndodh kjo punë, tha, ty hiç mos tani tha se me të kullu ujë tha s'ka për të gjetë gjë. Vitin e tretë që po flisnim për zjarfikset, ran zjarre kudo në Tiranë. Gjithë kurorat e Tiranës, Petrela, Mulleti, Iba, Bërzhita, Kraba, gjithë ajo malësia e Tiranës ishte sikur ishin mikrovalcë, vetëm po digjeshin. Edhe prapë këto mjeshtra thanë një herë në 100 vjet ta zjarre tilla tha, sa të kryet kjo stinë nxehtë dhe s'ke për të pas mohalle. Vitin e 4 ra borë në Tiranë. S'kishte ra borë që kam qenë 5 vjeç, 85-ën. Edhe ti thu borën mes dhe, krejt këta fansat. Ha thot kryetar thot ku po i ke ato borë pastruset? Ata çfarë borë pastrushesh më njëri tash, po mes dhe nuk bien borë kurr. Edhe prapë ekspertët thanë, hiç mos tani tha, sa shkritha, një herë në 100 vjet ta bien kjo borë, tha, s'ke për të pas halle tilla. Pastaj, dhe sot është 2 vjetori, vitin tim 5 ra tërmeti. Tërmeti që realisht, tërmeti më i madh kishte qenë 1905-ën i Shkodrës, edhe në vitin 79, po ai ishte i madhi që shkatroi një qytet. Edhe krejtan kryetar tha taksirat fatkeqësi e madhe tha, po një herë në 100 vjet ta bieni tërmeti till. Dhe pastaj vitin 6, gjithë e dim pandemia, që realisht një herë në 100 vjet, si nga gripi spanjolli 1918-s edhe tani. Kështu që për te humorit, shumë gjëra që po ndodhin një herë në 100 vjet janë paketuar brenda një mandati. Kështu që gjithmonë nevoja për emergjenca, për qenë shkathët dhe për t'i ndihmuar njëri tjetrin do jetë aty, jemi gjithmonë të gatshëm ta bëjmë. Dhe pastaj, për ato që janë projektet të infrastrukturës, pra nëse do të ketë një shesh, nëse do të ketë një park, nëse do të ndërtohet një kopsht për fëmijët, një qendër e librit si ajo që u hap dje me ambasadorin në Ulqin, që të jetë edhe bibliotekë, po dhe vend takimesh, po dhe një qendër kulturore, për projektet tila do kishim gjithmonë interes me qenë dobishëm.